në fakt. Saj, po në Shqipëri si të lashije diçka të tillë. Dhe pse mendojnë që nuk është kaq e vështirë ndarja? Unë ndarjen pa çka se nuk e kam provuar, ëh, domethënë se ndonjëherë ne flasim më shumë. Flasim edhe për divorce, to ndarje. Po, po besoj që ndarje që në momentin një histori të gjatë, po, në momentin që është krijuar familja, besoj që është dhe më e vështirë në momentin që ka dhe fëmijë në mes. Por gjithsesi, në konceptin tim ndarja edhe divorce, mbi gjitha është bekim për jetën e individit. Pse e them këtë? E them sepse në shumë raste, në momentin që nuk kemi arritur dot tek ndarja apo tek zgjidhja e martesës, kemi arritur dhe tek humbja e jetës. Pra ka shumë raste çiftesh, të cilët e dënojnë divorcin, pra refuzojnë në çdo lloj mënyre të ndahen dhe përfundojnë më pas në dhunë të degraduar që u merr edhe jetën, apo ndoshta gra që refuzojnë të ndahen dhe i marrin vetë jetën vetes. Kështu që në këtë rast u mendoj që ndarja duhet parë si një mbyllje e një etape dhe nisja e një etape të re. Sepse ajo çfarë jemi dakord këtu, ajo çfarë vuan, si bekim. Ajo çfarë vuan individit gjatë ndarjes, unë mendoj që nuk është ajo çfarë humbi, është idealizimi që ka patur për këtë raport. Se ky raporti po të ishte për të vuajtur humbja e tij, po të ishte kaq i mirë, kaq i bekuar për jetën tonë, nuk do të përfundonte tek ndarja. Pra nëse një marrëdhënie përfundon, ti duhet kuptosh që ka çeduar, nuk ka funksionuar. Duhet të jesh shumë racionale ta bësh këtë lloj analize dhe të arsyetosh në këtë formë në ato situata. Po vetë qartë sa të marrësh ne. Pastaj mund të ndash jo nga një njerëz që detyrimisht është kaq negativ. Këto janë raste të tjera, mund të jetë një njerëz të cilin ti e do shumë. Por ai nuk të do. Sepse po, por ai nuk të do. Pranoje. Është e dhimbshme, nuk mund mos e pranosh këtë gjë. Po ti se dashuri nuk do përfundonte, unë këtë besoj. Dashurit nuk mbyllen kur. Derisa u mbyll. Për ty është, kështu që për këtë arsye është e dhimbshme. Ta pranojmë dhe të gjejmë dikë që të na doj. Asnjëri nuk është aq pragmatist në ato momente, secili nga ne mund të kaluar situata dhe është dashur posa të marri veten apo të gjej arsyet pse ndodhi, pse u ndava. Mbase është kjo, duke qenë se ju jeni avokate, flisni edhe mbase me gjuhën e avokatisë. Flas dhe siç u flas klientëve që drejtohen, domethënë palëve, dhe kryesisht kam edhe shumë zonja që drejtohen tek unë për zgjidhje martese, edhe gjithmonë mundohem t'u jap forcë edhe ta marrin këtë çështje më me sportivitet, sepse nuk është fundi i jetës nëse ti u divorcove. Domethënë duhet. Prandaj unë e pash atë momentin e dhënjes së lejes, e thash është përkëdhelje. Unë mendoj që ka trauma shumë më të rënda në jetë se ndarja nga partneri, domethënë. Patjetër, po emocionalisht nuk e llogaritë. Po le të bëhemi më të fortë, le ta bëjmë si thirrje, të bëhemi dhe më të fortë, edhe më të fortë se e kaluam vetëm te sezoni. Ti e do shumë, edhe ti se shpang dot emocionin dhe dhimbjen që përjeton, sado që arsyeja thotë që jeta është e gjatë dhe ka që ishte një periudhë dhe jeta do vazhdoj, do hapet një kapitull tjetër në jetën time. Ti e mendon këto, po është vështirë ta kontrollosh emocion në këtë pikë. Sepse është një lloj cikli, le të themi, në cilin mbas ndarjes ose humbjes së dikujt, një partneri apo një bashkëshorti, fillon ai cikli me 5 faza që janë pak a shumë 5 fazat edhe të humbjes së dikujt i cili largohet nga jeta. Faza e parë është ajo e mohimit. Pra individi e ka shumë të vështirë për ta pranuar dhe vjen të mendoj që marrëdhënia e tyre do vazhdoj. Më pas fillon të ngjallen ose aktivizohen ndjenjat e zemërimit dhe nevoja ndoshta hera pas here të hakmarrjes. Dhe këto ndjenja zemërimi ndonjëherë mund të jenë të drejtuar drejt ish partnerit ose ish bashkëshortit, por në pjesën më të madhe të rasteve janë dhe ndaj vete, sepse individi kupton ndoshta që ka dhënë shumë në një marrëdhënie dhe nuk ka marrë asgjë mbrapsht. Janë le të themi ca analiza që secili i bën në bazë të mendimeve. Ose mund të kuptoj që s'ka dhënë ai sa duhet, sepse po ose mund të kuptoj po që e kam pasur unë faj dhe ndoshta duhet të reaguar ndryshe. Në atë situatë, domethënë le të themi që po. Gjithmonë është faktar vetëm njëri apo jo? Sigurisht. Një marrëdhënie që ndoshta funksionon e përbashkët. Më pas vjen negocimi, në cilin individi fillon dhe krijon ndonjë lloj shpresë dhe tenton të komunikojë ose të bëjë ca premtime që unë do ndryshoj ose nëse ne rregullojmë këtë gjë marrëdhënia jonë do funksionoj. Më pas vjen depresioni, i cili janë ato ndjenjat e pesimizmit dhe të parit të ardhmës shumë gri dhe individi në këtë fazë fillon dhe ta shohi veten shumë të vetmuar dhe ndonjëherë të pa zonja ose të pa zoti ose të pa mjaftueshëm. Dhe faza e fundit është ajo e pranimit, në cilin individi, e cila kërkon kohë, duhet e pranon më në fund të themi ndarjen dhe fillon të përshtasi dhe të shohi veten në një realitet tjetër. Edhe kur vjen faza e pranimit, nuk do të thotë që dhimbja nuk ka. Pra është një lloj dhimbje që në varësi të individit aty është, por individi kupton që
unë duhet të vjoj jetën, sepse nëse ne e themi që bëu i fort, janë ca shpreje që shumë e kollajt në të thënë. Ashtu si kurse, besoj të gjithë, jemi bjem dhe akord për faktin që nëse ka, nuk me afton dashurie në një marrëdhënie. Në një marrëdhënie ka nevoj për shumë element tjerë, sepse kemi shumë partnerë të cilët kanë ndjenja ndaj njëri tjetrin, por kanë element apo faktor të tjerë të cilët bëjnë që ajo marrëdhënie të mos funksionojë.